Një tragedi e pazgjedhur dhe duket se nuk ka fund. Interpoli po fillon një fushat për të identifikuar 22 gra eshtrate të cilave u gjetën në Gjermani, Holland dhe Belgjik gjatë disa viteve. Shumica dyshohet se janë të ashtuquajturat viktima e vrasjeve të rastit të fëtot dhe disa të trafikuara ndoshtan nga Europa Lindore. Interpoli ka angazhuar edhe njerës të famshën për të promovuar fushatën e ti. Viktimat u varosën në varet të cekta ose të improvizuara, besojët se ato mund të jenë transportuar në këto vënde për të vështirësuar hetimin. Agencia ndërkomtare shpreson që publikimi imajëve të grave dhe asaj që dijet për to do të shkaktoj reagim të e publiku. Operacioni Identify, Identify Me është hera e parë që bëhet publik, zakonisht i kufizuar me sforcave policore dhe partnerve. Oficerët kanë mostrat e ADN-ve për shumicën e grave, kështu që identifikimi tyre mund të përcaktohet për mes krasimit nëse shfaqen të afërmit. Interpoli e thotë se përcaktimi identitetit të viktimave mund të qoj përfundimisht në arestimin e të dyshuarve.